Report të vësi skemën e re 3D të aksidenti tragjik në Tiran, ku automjeti tip Audi afer rrethrotullimit të tegut, doli nga rruga dhe unë bënjetën të retërin klevis rruqaj dhe 2.000 keshat e ti pasagjere, si ke laproj dhe erisil abidini. Skema është realizuar nga ingjënjeri Alfred Hasana, i cilin në një intervist për gazetarin Nertila Galiu, tha se drejtu si automjetit ka frenuar, por nuk ka rritur të kontrolloj mjetin. Ndër të tjera, a i sjaron se ishte me 190 km në orë, dhe kur doli nga rruga ishte 130 km në orë. Drejtusja ka reaguar me sistem frenimi. Drejtate e pas me ndizën, në po të shikosh pa. me kujdes, dhe me pas, këto drejtate e pas pulsojnë në një automatike, që të që automjeti ka kaluar në emergjens. Automjeti frenon, po të veshëre shpecia është duke ullur, mm -hmm. dhe në momentin e goditje së guardrejlit, ka zotro shpecin 130 km në Hidhet për një distans 28 metra, më pas hidhet në korsin e levizjes Tiran Elbasan, mes mes korsit levizjes, godet murin mbajtës dhe më pas goditet nga automjeti Markës Hyundai. Duhet të themë dhe këtu që dhe automjeti Markës Hyundai ka zotru një shpejci të rendit 105-106 km në orë. Është që është normal e për... Pra të kategori rrugë, është brenda kriterëve të të si lejuar. Si pas ingjinerit Hasanaj, duen marë masa për rritjen e cilësisë barierave mbrojtëse, duke i bërthire endit pronartë rrugës, Kolona duhet të ishte engullur të paktën 70 cm në tokë. Ja, Atër, po të vendos me kujdes, kolona vertikale guardrelit është inkastruar në bi beton. Kjo duhet ishte 70 cm e futur në tokë. Në tokë. Dhe kjo pjesa mm, këtu që është instaluar inkastruar në bi beton duhet ishte e instaluar po 70 cm. Por, si mund të shmange i pasoja si pas e Hasanaj. Duhet të vendos në mënyrë u gjendë dy guardrelit të kategorisë 4HB, që mbajnë një energji 726 gjaur, dy guardelet i virë 1500 kilo gjaur, më falë, dhe nëse vendosën dy guardelet të tjilë, nasë një rast nuk do të keni pasoja, që goditja mund tjetë edhe me kamion, mund tjetë edhe me makinat të vogla edhe këshume rath. Në kushtet aktuale, si që është instaluar një guardel, mund të mbaj goditje vete me një uh, motor edhe një biciklet, kaq, kushtet me aktuale, aksimumit. kaq. Si pasoj aksidentit fatal, humë bënjetën tre të rinë, dërsa u plagosën tre personat të tjerë të një familje, të cilët pëllovizni me makinen tjetër Hyundai.